me poste publike, japim përgjegjësi, japim përgjigje për pretendimet që ngrihen. Në vend të kësaj, ne jemi dëshmitar se si kemi marrë në këmbim një padi për shpifje, një padi e cila, sipas të gjithë vlerësimeve ligjore, bërë edhe nga përfaqësuesi ligjor zoti Matlia, është e pabazuar në fakte dhe në prova. Gjithsesi, kjo do të duhet ta gjykoj drejtësia, shpresoj që drejtësia të funksionojë tillë deri në fund. Me qira fjalë, përfaqësuesi ligjor të zotit Veliajt nuk pranojnë të tërhiqen dhe vazhdojnë ta mbajnë presionin, sepse me sa duket kjo është qëllimi paktën deri 14 maj, që duket sikur zoti Veliajt është i pafajshëm dhe fajtorët jemi ne që bëjmë punën tonë si misionarë të medias.